3 ditë para miratimit, plani urbanistik i Tiranës diskutohet me antarët e Këshillit Bashkiak, por prezantimi i tij nuk ka kaluar pa debate me kryetarin Erjon Veliaj dhe këshilltarëve demokrat. Kryetari i grupit Partisë Demokratike Leonard Dolli deklaroi se ky projekt nuk ka qenë transparent, por kryetari Veliaj e ftoi që debatet politike të zhvillohen në Këshillin Bashkiak. Në këtë rol ku jam unë krijoi shumë kundërshti, shumë polaritet. Për fat keq nuk kemi transparencë. Unë dëshiroj të bëj me dije zotërisë nderuar dhe gjithë opinionit publik, që puna që ai me shumë përkushtim bën prej më shumë se një viti, ne na është vënë në dispozicion vetëm para 2 ditësh. Dhe të pretendoni nga ne që të njohim një material që një studio ka një vit që e përpunon, që ne ta bëjmë për 48 orë, besoj se është kulmi i hipokrizisë. Për herë të parë ne kemi pasur një plan urbanistik që është online, edhe në këto moment e kësa flasim, pra nuk është ekskluzivitet vetëm i këti grupimi. Pas dëgjesave me publiku në 24 njësit e kryeqytetit, Veliaj deklaroj se projekti përgjithshëm i Tiranës së Madhe synon krijimin e një kryeqyteti me shumë qëndra, me 5 unaza të mëdha lëvisëse, krijimin e pyllit orbital për rreth Tiranës. Nga ana tjetër, do të eliminohet mësimi me turne përmes ndërtimit të shkollave të reja dhe do të stimulohet agroturizmi. I kemi dhënë planit një përmas pak më njerëzore, duke parashikuar një Tiranë që në vitin 2030 ka 1.5-1.6 milion banor, që ne duhet të fillojmë tani dhe për 10-15 kryetar bashkie më vonë, por ne na duhet që në vitet e ardhshme të investojmë 2 milion pem për të rrethuar Tiranën me atë që quhet pylli orbital, që unë besoj do të jetë një paj oksigjeni që ne i lëmë gjeneratës tjetër. Si të majtë, si të djathë, ka qenë ideja e Tiranës policentrike, e një Tiranë e cila shfrym presion për te i vetëm sheshit Skënderbej. Drafti final i planit urbanistik të Tiranës së 30 viteve të ardhshme do të kalojë për miratim në 29 dhjetor, në mbledhjen e fundit të Këshillit Bashkiak për këtë vit.